Na këtu sot jena mbledhë me shpreh pakënaqësinë tonë, se po na bëhet pa drejt, se na orë me kërcënu kërkon. S'kemi kundra as fesë katolike, as muslimane, vllazën jem. Bashkë kem luftu, bashkë të na kem bo, vllazni jem, s'kanë ku na çojnë, as kem ku i çojnë. Po jena orë kundra që në farë bondave se po mundohen me na përça mes vete, që financohen nga okupatori serb rus, që ka që kom. Na s'jem as kundra katolikëve, se s'muj me konë se vllazni jem, po jem kundra qyne fazave që po mundohen me na përça. Këtu veç përçarje është tu bo me mësimin e Vučićit të dreqit të birit, në mushën, po mos e lejoni. Hiç, ju bëj thirrje edhe katolikëve si janë katolik, mos i lejon me hi këto forca në mesin e tyre në mesin tonë. Hiç, as na musliman s'bën me leju hiç. As bën me leju ka kanë nga ata me ngre gure nëpër fusha, nëpër jo. Jo, se e pa drejtë është, e pa nevojshme është. E me na përça sot në liri tonë, po më doket diçka shumë rëndë, shumë rëndë.